Miqë të Radio Televizionit Kosovës, mirë mbrëma dhe mirë se po takohemi edhe në një edicion të ri të emisionit Nxoa, emision ky i cili çdo javë ju sjell mysafirët më të veçantë të javës, duke mos munguar asnjëherë edhe lajmet më të përfolura të artistave vendor, por jo vetëm. Mirë mbrëma të gjithë juve që po na ndiqni përmes ekranit të Televizionit Kosovës, edhe sonte do të kemi muzikë, arkëtim, por para se të kemi gjitha këto materiale, fillimisht e nisim emisionin me rubrikën tonë të përjavshme InstaFace, ku bëjmë edhe komentimin e ngjarjeve që kanë karakterizuar javën që e lam pas. Vetëm pas pak me InstaFace. Emri i saj është i njohur për gjithë ne, pavarësisht që është bërë pothuajse mbi një dekadë që kur është larguar nga skena muzikore shqiptare. Veçantia e saj si artiste vazhdon ta mbaj si emër të njohur për gjithë ne. E kemi njohur si një zë të ëmbël, një stil veçantë dhe natyrisht për gjithë ne ka qenë gjithmonë si çika e boksierit. Po besoj e kuptua që bëhet fjalë për Monika Salihun, e cila këtë periudhë po vazhdon të na komunikojë dhe të na lajmërojë që po rikthehet sërish në muzikë dhe në karrierën e bujshme që pret ta ketë në vazhdim. Monikën e kemi sonte të ftuar në emisionin Zoa, por fillimisht po e dëgjojmë një interpretim nga ajo bashkë me kitaristin Durim Tahir Ukaj dhe do të jemi në studio për të bërë një intervistë me ta. Do të shkrihem të venite Faleminderit shumë, është shumë kënaqësi me të pas në emisionin Zoa, mirë se na vjen. Mirësi u gjeta. Shumë kënaqësi. Faleminderit Durimit, tre saatit ulësh, Durim, faleminderit që je gjithmonë me neve dhe si, jemi ju hapur për gjitha ftesat tona. Do të jemi sërish bashkë në pjesën e fundit, për me këndu edhe një këngë tjetër se e nesëm me muzikë dhe natyrisht duhet me përfundu
Wow, kënaqësi, Monikë, mas sa vjetë vjen RTK? RTK, e. RTK u kone para, na jemi kone dërtë partë, këngëtarë, dhe me kone po flasë. Qa që vjetë shumë, si kemi, po. Sa vite realisht është të bunë, edhe atë kështë marmale? Qirinët e vitit ri, une i kone fillu në RTK. Vjen i kone shumë inspirus për neve këngëtarëve, në atë kone se u kone mas lufta. Mas lufta u kone fështirë, me u pështatë, mas pari zë dishim që me kënduë, që ka du të me folë. A dhe një kemi qenë gjithë shka u kone pasherë. Spontane, pa plan. Ka qenë majë sinqertë? Shumë majë sinqertë, e kemi dartë shumë skenën, përgjithsi për mikrofon, kemi pasë shumë ma shumë se tash. Unë e kam hala përgjithsi, për që të hala kam që tash emocione, po dridhna, se më t'i s'kom knuveq. A po thunë li që ja vlenë me dalë? Ja vlenë shumë, edhe Monikë... Mori këthy? Ke parë më duket vendimin më të mirë që e ke vendosë këtë rikëtime. Me siguri kjo studio e re nuk është një studio cilën te e ke pa në kohën kur ke këndu ose kur ke një qenë pjesë e gjerimeve të vitit ri ose qëfar të tjetë në RTK, po qështu do kjo rruga dërisoa erdhe, ki nostalgji, të mungën, cilë kujtime në shta shumë të bukra që e keni pas në atë periudhë? Mas pari falimderi që më keni ftu, se që kjo është privilegjë. Për një me e menoha, a më thirin tash, a jo, a kur dola, se nuk pedi që përshkam pazari. Po, me njëherë, kështu falimderit për krejt juve, që aty në që unë e kom pas qef me më thirë, më kanë thirë, dhe me thonë, jo e tjertë kolegë në televizionet tjera. Edhe të arë kënej, unë e qëtë studio që tu ku jam tu fol me juve, unë që tu kom kënu live, me bende, kur se arroj, ka qenë emisioni sportit, edhe na këndëshim live, këngëtarët musafirja, që lëshim lojat, adhe në ashtishin neve, kush po fiton Milania, Juventusia, bla bla to. Që ta e maj men, që ashtu. Erë të kënë, atje i kemi pas gjerimet e vitit ri, studio. Edhe përgjithsi njerës që kam punu dhe punojnë ende këto si të vjetrit, si të rritun, e më kujtonë me nostalgji, edhe i përshëndes të gjithë, krejt stafin Erë të kës, Erë të këja prapë se prapë është Erë të kë. Aso kohë jetës socialis kanë egzistu. Edhe qëfar dje një kohën kur të kanë tirë producentat e programeve, hajde se kime performu? Po flasë për kur kanë qenë dy kanale, ndoshtë arën Kosovë. Po, dy kanale, ndoshtë arën tre, se edhe këtë... Ndoshtë arën tre, po tre, që mësë dhe harrojmë na një. Atere, YouTube jo. YouTube jo. Menagjera jo. Facebook, Instagram jo. Produksionet që të kanë marë, të kanë menagju, të kanë shkru diqka, nëjë tekst, nëjë foto, një diqka, një intervist, kur gjo, gjithë shka vetë u doshtë. Je lyje, vesh, ke me ndua dhe ndoshtë adhe pytje ti ke shkru vetë ka njëherë. Okej. Në për intervista. Po u konë ma mirë, definitivisht, u konë ma mirë gjithë, po thëmë, se e te prova me që të fjallë spontanitet, ajo, spontaniteti është e shejtë, që ka të vjenë, që aty për që aty është shumë e mirë. Njeri ju duhet me qenë vetë vetja, i mirë i keqë, vetë vetja, gjithë kushtë pranon, adin ki drejtë që atërë gjithë mo. Edhe atërë kemi qenë përgjithsi qëky kolektivi kolegëve, këngëtarëve, që edhe sot këndojnë shumë, i ca për tëne, sot pile po punojnë ma shumë, se kushtet janë ma të mira, po kryojnë këngë shumë ma shpesh. Bravo, ju kofë që shpëmujnë, ma din, është ko gjani lodhje, disponime, vullnete. Ata kolegët emi në atë ko, edhe sot që janë in, unë i përshëndes dhe i përgëzoj, edhe halal ju kofë që e kanë mbajt, edhe po din me rujt, ato 5 minutat e veta që i kanë fitu njëherë, po din me mbajt. Dalime kemi, normal, ti me motër ki dalim, 10 vjetë ma pak, ma e re, ma e vogël, e lere mo koha që është po ndryshën e teknologjia e gjithë shka është virale, gjithë shka është... Ka evolu, gjithë shka. Po, gjithë shka ka evolu. Ta shka për të mira, për të keqë, s'kena qare pa u përshtatë. Duhet mjë adaptu. Muzikën kështu në përgjithsi, qysh e lja edhe qysh e gjete? A ka për posë që ka ndryshu, natyresht teknologjia ka butë vetën, tash jënë ma ofër, edhe ndjekësit e juj, me këngë të projektit e juja, jo vetëm përmes intervistave, po shumë e thjeshtë edhe përmes platformave online. Njerë që dojnë me dëgju ty, e ka në YouTube-in, aty hinë, e dëgjojnë kur do, nuk ka nevojë edhe në radio me thirë, për shambullë si për para me kërku këngën, a bon këngën, e Monikës, ose diçka tilë. Muzikën qysh e gjete? Kualiteti muzikës, maj mirë se so atëherë, sepse po fletë vazhdimisht që në atë ko ka qenë ma mirë puna organizimit. Ma vlera, na e mikon ma vlera, s'po fletë për që po punohën tash. Prishë u punu para 20 vjetë, post produksioni, ose 15 vjetë, ose kur u përfundu një kong, ajo qëshoni e krej tash është tjetër, tash.
përgjithësi jemi si shtetë, si Kosovë, sidomos muzikën hip-hop, R&B, pop, muzikën moderne, definitivisht vështë kemi fatë dhe jemi me një shtetë ku asufët smujnë me dhe për tu këtu e lërëm o na me dalë për këtuit, se kështu e sigurët jemi që jemi shumë atë mirë se yjet botërore. Muzikën që e bojmë, sështë vështë muzika, është krijimtaria, është ideja, është vizioni, është qështë e ke lidhë, qështë e ke përshtot, e ki këse artista në Prishtinë, si dhe mas ki shumë të mirë. E atëre nuk i kemi pasë qëto, se edhe përvoja e bëndë vetën. Tash po ki shansë, po të shohin, që po thutin në internet, po të thirë, thirë të merë, veç kur e shë vetën. Ua, ku e erda, adin? Ki mundësi, për para s'ke pas mundësi, ju i nikon mundësia jonë. Një derë ta ka qirë të këja, një stenishi këtë ve. Edhe qatë. Edhe që ke u konë knatësia, një festival dikon. Që u konë shumë knatësi për neve, është mi hypa të shkallë, adin, 4 shkallë këj festival. Ska lidhe që mimi, pjesë marja dhe me thonë. Tash këto fjallë nuk i ndëgjëni mo. Ja, konkurenca. Tash më falja, nuk shkoj me marë pjesën festival, une. I kam unë e kankë të mija. Bëjnë kompromis me shmime. Monik, po këthejemi pak në ko, sa ke fështirë me marë vendimin? Edhe sa i përket në faljë, YouTube-it, unë s'kom lidhje me teknologi, kom nevoj për ndim. Ne, menageri mirë, po, pa tjetër. Po, tash e mas, juftoj kush din me ndimu me qëto Instagram, me qëto se lidhje s'kom. Monika, sa ka qene fështirë në kohën kur në gishta ju kemi nëmru këngtarë që publiku i ka dashtë dhe i ka përshafu dhe ka pëlqy muzikën e tëne? Sa ke fështirë me lonë muzikën? Me fillu një etap tre, më bonan, me kryu familje, me përkushtu familjes, edhe a ma fështirë me u rikëthy, a kur e kinis. I bona tre pytje, po që ka një kronologi edhe bashkëpër një nëme tjetër. Që problemi lidhë, e lash muzikën edhe me dhimbjet madhe. Vujtje një dy vjetë kështu. Adena e si vujtje që s'ma shë kur kush, po veç shpirtje e me din. Edhe unë doa mundzirë jo me studiu, me magistru mundzirë. Ajo është një plus që sot shumë ja kom pa hajrin në vendin ku jetoj, po kom punu, arbor, jo munu me gjithë shka mu marrë, edhe me babin, me klubin, me menagjimin, jo me mirë dhe në menagjim, di mu gjindë, na respektoj njerës, dyrt na qeljen, e mlova diqysha të vujtje, e mlova. Pas taj shkova në Zvicër, thash, qëkoj të dëgjoj pak populore, se më hinin kry që po ma dëmë popularja. A po ma dëmë pak? Ma shumë se artus jam dështë. Ani mi dhejtë. Edhe do më thënë, nuk jom të hi se njerës me ndojnë me njerë përfitime, jo dasmat, zibile freke pata një pytje, nëse si shim pagu dasmat, a kishe hi, a do më thash po, se i kisha nëzirë për tërkon ato pare. Do është mund nëzirë. Ma besoni që po ma dënë shpirtnisht, shpirtnisht po ma dënë. Edhe e kom gjithë vetën shumë mirë, se du muzikën e mirë populore, do më thonë, asësi me dalë pak për vetës. Tash... U martove, ka dalë jo, tash. E takova që aty fatin e jetës në Zvicërt, edhe nuk më zgjati shumë. Një muj dy, fati jetës, ma ndryshoj jetën, planet e jetës, shumë shpetjën bonanë. Që fa ndjenje? Dhe sa ka ndryshu dhe sa ka qim... Mrekullia e jetës është ajo, ajo është... Ajo është ashtë syja për gjithë shka, tash. Njeri e donë vetën, normal, pa e donë vetën si donë tjertë. Po ajo tash është gjithë shka përmbi mu, ajo është bagajë, ajo është... Dash një pakushte? Pakushte edhe është... Si do mësë adin, kure ki qikë se andër e këm pas me pas vajzë, une gjithë mund këmë thonë që i vajzat janë ma dashë. A dalin andrat? A më dalin andrat? Që kjo dorë mu kur më kruë gjithë fjallatë? Që kjo më delë? Edhe këhundë kur më kruën mrenda? Ti mu pëllon me dikona? Pidhnona, pëllona me dikona. A, gjithë mund mundona me ikë, dikon mu më pëshelë në dhomë. Po, vjen me i lajmë i kesh, dika ka dritarja. E besit një. U bona nanë, që tash pëmdo këtë momenti ma i mirë, se edhe pakurit 5 vjetë, edhe bashkëshur t'i pëmë shtynë, pëmë përkra, edhe pëmë Tipi dikur ka qenë një vajzë kështu rebele, këmgullëse, dhe kjo një farforme po mduke të është bua edhe arsua pse ti ke vendosë me u shkëput prej muzikës, nuk ke pranu në asë një formë e po kompromis me mënyrën që shteke po artin atë kohë. Sa ka ndryshu kjo qasje, kjo mendem, kjo qëndrimi joti, a sa i kohë e me Monikën nësët? Kërë për ma bojmë pytje në pengu jetës, njëna pytjën e o që kjo asë që u dorzova. Në thonë e lash mikrofonin, në atë kojëm një shumë mirë, në atë aspekt që ma mirë heqë se fleqët.
A po kuptan, fleqt, më së kesh kuptoni, a? Në kuptimi thanje, po thanje që është, dhe me thonë. Precitur me thanje popullore. Adin, me gjithë shka, dhe me thonë, me këndu. E doj share, vinë, e ku mbo një zhanër, dveçant, tash mire kesh, jëmë kone veçant, që ajo është veçantia. Edhe nuk pranoj shash asë në kongë të mija me fut oriental, me fut muzikë balkanike, ose të shka. Si e para dorëzat i kivë nuk kësot, në dhe? Dorëzat e... Karate... Çfarë dorëza po mendoni se dorëza? Zeza kësit bukur se rrasë. Nuk kishë po folë për boks, për boks. Jo. Ata i kinë shpe për arkëtëm. Po blasë në skemë. Unë e 98, në param në 90, në për këto labia, në për unë jëmë dalë me një dorëz, me një vatë. Kote kote, zinë gjira, zhakë për toke. Ata më thonë... Stelje. Thashtë bëjt i qka, dyr. Po, është probleme me marë guzimi në atë kohë ti me dalë ashtu. Shumë falemderit, se do më spite. E, ku jeni ju Big Brother, sa kom derin që jem të ju se fillim, do është ta me thonë këtë fjallë. E, dëgjom? Ju kom pa, ju kom për cilë, 24 orë, për ma besoni, si do më stykë se ta shisha në Gjermani, bashkë kur u kom Big Brother, të ko për cilë, 24 orë. A ki mendu në herë? A ki pas në eftes, ta shpër njës Big Brother Kosovë? Jo, më shfar, ta se kom mendu asje. Okej, që e kështë pa vetën branda izolume? Se me këshirë për do këtë njëra, përshaj letë. Ti lesëm të uelion aset një pyjtje dhe rinë fond. Tregon më një herë pyjtjen tam, a kanë ndryshu qëndrimet e tua? Kanë ndryshu, normal që kanë ndryshu e gëzon. Kompromis me marveshje, kompromis me këngëtar që kryojnë, me këngëtar që kanë bre zobile, të pakten. Dhe me thonë që kjo nuk muin me ma thuj që ta. Me bashkë punu, bashkë me dikon që mu nuk më do këtë që kënon mirë, une nuk e baj. Me këngëtarë që këndojnë mirë, qëfar do lojnë? Po si aqë rebele që shekonë vetë që shdojnë të. Ama mo une që shes menë, si atere, nuk ka shantë. Jo, ta shpytja o arpi që shekëshe po a vetën të izolume. Pak e kemi përjetu në periudën e pandemisë, se cili ka një... Adaptojshme? Po, u konë, vala. Vesh pa kamera. Si do mësë në Prishtinë, pinon dhe gjizve, 30 vjeqartë, që ke ajo, pini mëllet dhe 75 vjeqartë, që au ku një në gjasht e gjysë, ma të rritë në gjasht e gjysë, që aty ku më kesh më, ku që o më dhash të rritë në gjasht e gjysë. Nuk e komendu, për momentin thëmë jo, nuk kisha shku, me mendu ndoshta kisha shku, po që tash s'kisha shku. Pse? S'kisha shku se nuk e kom momentin, po du fri më konë, e gjallë, me punu, kom nejtë 5 vjetë të mendu shumë. Oke. Adin, e tash po më vynë gjallë një, edhe me mizolu mu, një, dy muj, tre muj, ndoshtë amë që i zinë mas nëjse, më në dalë unë. Po dhe, e mës dalë ashtë që përdu me dalë vetë, ma mirë s'po hi njerë. Adin asë, së fekofre po. Si ti, më vjetës. Monik, cila është ka nga që me ndonë që dveqon edhe njerë s'ka në kujtes, edhe kush për këtë në këngtare e barën bi, e ka një copë Monikës, mbrenë dhe artist lëkut. A i brezit ka të letet e nalë të është qika bokserit. Qika bokserit? Edhe sot aso e dite ku t'hi, atër ma këshin haru emnin qika bokserit, atër mu më ka knaqë gjithë mund këj fakt. Absolutisht. Mu më ka knaqë gjithë mund këj fakt. Se thoi, na, që... Zisa Lio është ikona... Në kratë babës, në kratë babës. Jo, vëse unë bokserit si jëmë paracit këngëtare. Edhe në kom derin që e kom babë, për gjithë mund dhe i sa vdes. Tjetra, tip narcizoid, hajde tash. A dhe në kujtojnë, wow! Sexy sanity, kur s'keni... Do t'a marrë zemrën. Halloj e mi edhe në R&B. Po, do t'a marrë zemrën ti. Ajo është maj vjetra ko. E konjë është 18 vjetë, konga. E, po më duke për të shonë, në Top Fest. Edhe në Top Fest, e kena pas një hitë shumë të mirë me Ice Boy. Ice Boy, kolegu jemë, klasë e kom pas, e kena pas një hitë të mirë, një 10 vjetë në Alshreshin. Kur shkojshë a mu së më njëfshin e njëfshin a i zbojnë, se dishtë që unë jem aje. A di se si unë prezentu me tonë Top Fest, a i patë prezentu vetë. Vesh me paracitjen, sot që është nga kjo arë në emisionin ZO, është fix Monika që unë e muaj men prej kohës kur ti ke bo muzikë në atë kohë. Je Monika e festivaleve, Monika e paracitjeve skenike që e thamë ka pas shumë stile dhe vazhdojnë me pas stilin e njëtë. Nuk ti ndoshta ke ndryshu si personet, dhe është natyrshme se je bo edhe nuan, edhe që nërit nuan normalisht që cilë edhe ma ndryshë edhe për publikon, po e rëndësishme është që ke vazhdu
me qenë kështu ai personi shumë i veçantë, shumë i qiltër në mendimet e saj, edhe shumë e hapun me njerëz të tjerë. Të kom pa edhe gjatë intervistave që i ke pas gjatë kësaj periudhe në rikthem, jenë ndër të pakta këngëtare që e vlerëson edhe punën e tjetrit, edhe ma djehet se ki problem kështu me bo ftesa publike për njerës që ti vlerësojnë. Normal, se do të qërë, na e kena një problem interesant. Njerës që në ma të rezervum, sot. Dhe qysh, gjithmonë ne, si popull, si a jepim dorën njerit, mi thonë suksese, bravo. Adin të qysh e kena problem, ma për para e prejmë dorën, se sa që ja japim, me thonë bravo. Unë e kom pas gjithmonë, edhe atëhere. Kur je i mirë, je i mirë, t'jap komplimente, do shta tani aty në pjuritët menja, unë atyne, e jemi ashtë me qenë unë e vetë vetja, asë njerë nuk kom qef me dalë pi vetës. Më hidhët që ta është me lavdu dikon, e lavdoj, dhe e më vjenë, që aty për që aty, dhe më thonë, që ka ko me mendu unë, e ta është që ka mundet me mendu tjetri. A ke pas gjatë kësaj periudhe, dikush prej kolegëve ta të hershëm, që janë kolegë edhe sot, që t'ka shkru, t'ka urun, mirë së ardhje, ose ata që i ke përmend... Po, me Goldin jemi shkru, ato e kom mikë qëre, ato e kom e daloj. Ato e një prej kur ka filluaj. Edhe është shumë i hapon Goldin, po. Edhe i hapon, po edhe një, i dim gjanat që ndështë asë i din kërkush. Bi gjitha shumë njërzor. Êshtë i mira, është djali mira kri. Tjetër, ja, kërkush. Jo, e? Monik, kush është qëpjo artisti ose artisti a rejë që të po qenë? Artist i ri. Artist i ri. Se për këto të vjetrat po dijet. Dafina Anona. Dafina Anona. Ashtë. Pa diskutim. Pa dëshem. Tash s'ka fjallë. Kemi edhe shumë tjera normal, po tash me boat për miqit aty që shjerë. Êshtë pak ma nalë. Se po punon, kryon. Rezikon. Rezikon. Lun me stil. Lun me stil. Updatohet. Bravo. Qashtë, gjithë përshëtoj ma shumë. Okej, e tri repartistë dhe repin e donë shumë? Repin e du, po. Përveç këtën e dë vjetërve, tri. Unë e majku në që maj. Majku në që maj. Deklarat e fushishme kjo. Unë e majku, aj po kënan tash. Shumirë. Pi bënd bëja të një tërko. Po qyre qare po vat, aj hala po mdo këtë se din publiku. Që ka kumë një unë e këtën e hirë. Seriozisht e ka. Unë e po flasim... Qa që marrë veshën, për këta tritë s'pe di, nuk po më kujtohës. Së është edhe i ke për cjellë. Pri një Monike të R&B's, vajzës e festivaleve, një të qyshe e falim deritarë, sot që nënë një treg tjetër. Edhe pse ke punu, nuk ke punu diçka tre me thonë që është kjo, po e së nënë popullorën. Hajde, Monik, në popullore. Po, jo, po, jo, këto ditë kom bisedu. Mas i dola në televizion e mora si kështu obligative, gjithdo ditë me shku me vetë njerës kush është i mirë, kush është i mirë. Mu interesu, do me thonë. I kom bët 2-3 takime, po. I kom bët 2-3 takime për potpuri, jom të menu me kënë, kemi bisedu me do, po, si vjetë, unë du me dalë në televizion me kolajët me potpuri. Të mira shqipe, qka që është, qka mu i me thonë për si vjetë. Ndo është Adel në i befasi, ndo është amu i me realizu edhe një kongë, po me kanë nuk e di. Momentale, s'pa diska konkrete, po. Unë kam dëshirë me Goldin, kemi mu taku prapë këtë javë, nëse në Adel si vjetë, mirë, nëse jo, s'ka lidi mu një alë mamonë. Po, qëto dy mujë, unë e jam e orientu me medalë me potpuri me kolaje populore. A kim su me folë si të gëstivarit? A, qish bani, qish thue, piter ma. Nuk vish, a do fkesh. A e di që Gustivar, këngëtarët popullore të Kosovës, i dojnë i vlerësojnë shumë edhe kanë shumë shumë darës ma tje. Kështu që te e kini dirë qëllë, lusë i nusë e Gustivarit, edhe gjujnë bakëshe shumë, Monik. Kur pa mësoj nusë e Gustivarit. Qysh me të tonë? Nusë e Gustivarit që jetë në Gjermani. Por kalin në Prishtinë. Në Prishtinë. Qysh ke? E, a pa me më thonë që ka bokserit këtë? E, ja, ja. Ta të nusë e Gustivarit. Qysh që të pretën në Gustivarit si nusë? Mirë, mirë, interesant. Jo njërë fantastik. Kretë tjetër, janë shumë cjeshtë, janë shumë për toke. Gustivarit në kom darë gjithë mund, kur Gustivarit në ka borë neve, këngëtarën që e këna marë një dinar. Gustivarit në kam bajtë koncerte, neve që në kam dhonë, këngëtarëve që në kam thirë neja. Qëta është pa karasi, si s'po kam ramje, po kur shkoj atje, unë e knasna. Knasna, vada. Si nuse? Si nuse. Se luj rolin e nuses, as njerë s'ko me lujt rolin e nuses. Po më kam pranu që ashtu qysh jam. Qysh po më thu ti mu, e thjesht që kjo që jam, që ashtu dhe ata më kam pranu. Po du me da bo një pyke. Se ko gjarin, kështu adin, dhëtë mu palu, po ja. Hajde të regon me tri emra me kënë kështu bashkëpunu. Njoni me ta bo kangër, tjetëri me ta bo tekstën,
Edhe kënë kështë pas qëtë me kënë bashkëpunim. Thuj tri emra, nuk është e shtirë. Tri, kësë thotë një pa tri. Oke, jo, në kuptimi e thuma një emër të producentit, një tekst shusit, edhe kënë kështë pas qëtë me pas pjesë të këndës. Popullore, popullore tash. Rupi një, deri tash po thotë se është udal me ulëmtu tregun, se nuk është shkoput komplet, 10 vjet apo. Jo, seriozisht nuk e një. Mas një javë tu kisha përgjigj. Mas një javë. Tu kisha mesazhun e lexoj. Ta bëj si lajm, çfarë të thotë? Ta bëj si lajm, bukur. A për këngëtarun e kam derën me këta të vjetrit, të vjetrit. Po vje fjala atë muzikë. Që kanë luan gjurë, si nani, dani, afrimi. Në streti. Në streti. Zënë. Me shpirt kisha dalë. I përmendëm disa prej këngëve tua që me të vërtetë janë të pavdekshme dhe i kanë rezistu kohës, edhe sot nëse i dëgjojnë, mund në shumë jetë po me i kujtu edhe me të këthy kështu në atë memorien e asaj kohë. A ke menu në i herë me i sjellë nështë ta remake këto kënga, menon që e këshim pas impaktin e njëtë, për shambull të tip Narcizoed, Qika Bokserit. Qika Bokserit nuk ndryshot. Nuk mundet me u ribo, po. Ja, nuk ndryshot. Do ta marrë zemrën ti. Qikën e Bokserit njëtë e kam i shala kur dritë dhe pak Qika me abon Besa, dyshi, Besa Bokserit. Këta edhe kjo lajmë. Se kom thonë kërkon. Edhe në me të parë nuk të eva me shikim nga Qika. Besa e Bokserit, prej melodis. I shala është babi gjatë. A dhe zdu mi atë skatë shumë. 10 vjetë sa të mësot, bile edhe pak me shprejem. Se mu i qitash, por nuk t'inglan mirë, se alo nuk po shprejet mirë. Remake e kisha bu këtë tip Narcizoid, e komendu, më kanë thonë që të ditë, bëne se është interesante, po nuk di hala të kush, definitivisht, thonë së po di, të kush me shku. Cilin për ty në kështë dasht me tip Narcizoid. Tip Narcizoid. Hajde, hajde, tash. Hajde, hajde, tash, ko se gjitha ti, tash. Shumë, shumë kanë këtë bukra prej asaj kohë. Kemi pa që shpesh herë shumë artist që i kam pas prindrit të sukseshëm, ndoshta i ka mundu gjatë karjerës kjo, se gjithmonë janë cilësu si vajza e personit ose prindve. Ti tha, je prezentu gjithmonë si Qika e Bokserit, natyrisht ti ke qenë këngëtare, po për ty a ka qenë privilegj, apo ka qenë edhe sfid me qenë Qika e të madhët Aziz Alio? Sfid njëtë private. Dhe me thonë ka qenë. A ju në tut me të afru djem? Monika, ju në afru me të afru djem? Ja, ju në tut gjithmonë, interesant, ju në tut. Sot asoj dite, me ndojnë që atë senë. Edhe që asja njerëzve është ma ndryshe, tu e ditë kush je, ha? Po, definitivisht, ku të shkoj? Ku të shkoj? Tash pak që adem për din që jom vonë onë, ma aspe kanë shumë problem. Po të folin, letë. Ama për para, ju në tut njerës të dhe gjithmonë u desh kemi ngremi, thonë, ka dali, se ndo është të në paracitje, pak me në madhe. Dikush do këtë qështu, në pamje në parë, ma thoi njerës, që s'ka të bëj me muaj. S'ka të bëj, definitivisht. Po në pamje të parë, më thoi, a, kjo të egrë, kjo e ronë, kjo të vranë, kjo të mykë. As njerë, as babi që u konë sportist, në rrugë, sportistat në përgjithësi janë njerës ma të eduku, ma shumë jenë cjellë, shumë jenë në turtë. E kunder ta është njerës që si janë sportista, ata janë matë ejtë, matë dhënshë. E kom pyter Malin, që fa ndjenjë është me konë djali Sabri Fizullaut, ta pyt në Sabrin që fa ndjenjë me konë djali baba e Ermalit. A kim rrinë dhe që të stashë? Ja, s'kur njëtë. Kur njëtë? A i ka bu hajgore. Hajgore, hajgore. Shumë djali mirë, Ermalin me kom shumë plasë, e kom pas. Sabri është i konë, për bëjka e gare. Po ka konë një farë fjallë e mirë. Kështë ato një më bojë sukses, shumë ja ku më përmbushë dhe më dëshirën babës. A e të ja plëcu dëshirën prindve? Po, më rëtë që shjo, ata po kanë ma emocione se onë, se pëtutën, mës po dëshprona prapë, mës i kom thonë një 3-4 pika aty, në qëtu mësë më prekni, se qëtu 3-4 pika janë ato që je lo prapë. Ato janë sekreta. Edhe i kom thonë mësë më gocëni qëtu, se atërë më kanë pëngu ato gjana. Tash, i kom thonë mësë më prekë në qëtu. Ma miro me mlion vetë. Dhe na pilusi mësë më prekë, që më vazhdu, edhe me të pasë në skenë për gjatë. Kërësoria janë karinë urtë. Së po përzien shumë, së po folin, po më dëgjojnë ma shumë, po më përkrahin, po njerë po duhet të shpia mi u knu. Po prëndve vesh një, vesh tati i qaki me knu. Edhe po ju knojt tani, po thëmë, a mirë, mira, qëta shumë mirë, shko. Nesë, qëta shko. Monik, unë po besoj që kjo periud ka qenë shumë e bukur për ty kjo rikëthime, e tha dhe arvë që nështë anoj herë rikëthimet që në shumë atë pështira se sa filimet, se nuk e denë qysh mundesh me u prit, qysh me u qasë, qka ka ndodhë gjatë këtyne viteve, po pomenoj që jetu e menagju shumë mirë edhe po duhe dhe një jam me të përgëzu për vendimin që e ke marë, edhe uroj shumë që mos me pas më arsye me u ljargu. Me më dëshpru më kërkosh, që ta dhe me thone,
kështu muri, nuk ka shans me leju kërkan më me më dëshpru. Si e kjo është shumë e rëndësishme. Komime shumë fuqi, vetbesim, adin që thujnë vetë zotë dhe shnet. Shnet i shala kemi. Urojmë shumë që mësë me pas arsye me uno Almua, edhe urojmë me pas kohën kësa matë bukra për teje. E fillu me fisnikët. Po, edhe po urojmë që këtë rrugën këtu që e ki ecë para 15 viteve me bosha ma shpeshtash. Po, kjo i bjen që me prodhu sa ma shumë dhe ki me arë sa ma shpesh. Pa tjetër, mos me ndoni që nuk ka me bo kong. Ajo përqa ku jarë kong për qefi, mos me ndoni se ajo, pa tjetër që ka me bo, po nuk jom hi me atë stil. Dhe më thonë, rikëthimi jem nuk është më një ka të në herë. Tash mundësi të jonë matë shumë ta si djet, mundet me të pëlqyti shka tjetër të të thonë, më një ka dhe në rak, e provova më pëlqaj. Kong të mira janë. Kong e mira. Me qka për mbyllë dhe Monik? Për mbyllë me një popullore. Me një popullore. Po falenderojmë shumë Monik për kohën edhe për sinceritetin edhe gjithë shka që ndabe në misionin tonë. Falimderi shumë për jure. Po urojmë që kime konë sa më aktive dhe me të pasë sa më shpesh. Njerë si te i duon skenës. Falimderi shumë. Falimderi shumë. Dështë ta e kom si pa kakulli. Kështu si ato pyqet, kur ke ardhë dhe kur kime shku, se kime unë këthy në Gjermani? Ja, nuk shkojë, në këto 2 muj nuk shkojë. Nuk, je këto halo. Hala, në zonë jam. Në zonë jam. Atë kam mirë kuptu burrin që... Po, që ka ardhë, për 5 dit është që 20 dit këto. Që 5 dit, 20 dit. Kam vetë që 20. Falimderi shumë, Monik, ishte shumë edhe me folë me ty për rikëthimin tënë. Faleminderit shumë për juve, punë të marë, suksese, vazhdojni, jeni shumë të mirë. Faleminderit shumë. Jeni tri, jeni enë, të shnosh. Shumë faleminderit. Qa me thonë? Faleminderit shumë. Po eftojmë edhe njerë durimin me na u bashku edhe po e mbyllim me një kongë nga Monika, po e mbyllim këtë pjesë të emisionet me një kongë nga Monika, kësa i radhe me një popullore. Tim të nëzit për kujtim të nëzit.